Selamu alikum, mish të shtëpisë tonë, mirë se erdhët. Selamu alikum dhe mirë se erdhët. Hoxhë, selamu alikum dhe mirë se erdhët. Alikum selam, mirë se u gjetëm. Hoxhë, cilën sure do të kemi sonte? Do të kemi pjesën e dytë të surës Bejineh. Hoxhë, kuptimi dhe komenti i saj cili është? Po, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, a'udhu billahi min shëjtanir rajim. Inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Me të vërtetë ata të cilët kanë mohuar prej çifutëve dhe krishterëve dhe prej idhujtarëve, prej mohuesve të Allahut subhanahu wa taala, ata do të jenë në zjarrin e xhehenemit të përhershëm. Ata janë krijesat më të dëmshme. Inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyah. Me të vërtetë ata të cilët besojnë Allahun dhe punojnë punë të mira, ata janë krijesat më të dobishme. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin. Shpërblimi i tyre tek Allahu do të jetë kopshte të përhershme. Khalidina fiha abada. Ata do të jenë në të përhershëm. Radiyallahu anhum wa raduan. Allahu është i kënaqur me ta, edhe ata janë të kënaqur me Allahun. Dhalika liman khashiya rabbah. Kjo është për ata të cilët i përulen Allahu subhanahu wa taala, i friksohen atij. Kjo është pjesa e dytë e surës Bejineh që do të mësojmë sot. Kjo pjesë madhështore, edhe kaq e bukur, Allahu subhanahu wa taala flet këtu për shpërblimin e besimtarve. Flet Allahu subhanahu wa taala në këtë pjesë për dënimin e atyre të cilët e mohojnë Allahun edhe i bëjnë shok Zotit edhe nuk pranojnë të vërtetën. Allahu subhanahu wa taala thot: "Inna alladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikin." Me të vërtetë ata të cilët mohuan prej xhifutëve dhe krishterëve. Kur mohuan ata? Mohuan kur ju erdhi e vërteta. Mohuan kur ju erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam. Ju erdhi me atë që ata e kishin të shkruar në librat e tyre, me shenja të vërteta dhe të qarta. Ju erdhi me të vërtetën, me adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Ata u ndanë në dy grupe, dy pjesë. Një pjesë prej tyre mbasi pan shenjat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pan se ky njeri është i vërtetë. Fjala e tij është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Pan se shpallja që i zbriste këtij profeti ishte shpallja e Zotit, ishte libri i vërtetë i Allahut subhanahu wa taala, Kurani. Edhe e pranuan Islamin. U bën musliman. Edhe këta pra ishin besimtarët. Mirë po një pjesë prej tyre e mohuan. E mohuan profetin sallallahu alaihi wasallam, mohuan shpalljen që i zbriti profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Allahu subhanahu wa taala thot për ta, me të vërtetë thot ata të cilët mohuan prej çifutëve dhe krishterëve. Mohuan Allahun subhanahu wa taala, mohuan shpalljet e Zotit. Ose prej mushrikëve të cilët nuk e pranuan profetësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i braktisën idhujt e tyre dhe gjërat e tjera të cilat i adhuronin përveç Allahut. Këta thot do të jenë në zjarrin e xhehenemit të përhershëm. Sa krijesa të dëmshme janë këto. Ai i cili mohon Allahun, ai i cili bën shok Zotit, ai i cili nuk pranon të vërtetën, me të vërtetë ajo është krijesë e dëmshme. Ajo është në dëm të njerëzve, në dëm të vërtetës, në dëm të besimtarve, në dëm të shoqërisë. Sepse mosbesimi është një krim i madh, është një dëm shumë i madh për shoqërinë. Kur njeriu mohon Allahun, mohon këtë të drejtë madhështore, bën një krim shumë të madh në adhurim. Ai i cili bën shok Zotit, ka bën një gjuna shumë të madh. E ka mërzitur Allahun shumë. Është shkak që Allahu të zbresë dënime dhe të zbresë prova për njerëzit. Prandaj kjo është një dëm shumë i madh. Pra çifutët dhe krishterët të cilët ndryshuan librat e Zotit, ndryshuan shpalljet e Allahut subhanahu wa taala, ndryshuan besimin e vërtet, besimin islam, të cilët ishin gjithë profetët e Allahut, edhe vendosën besimet të kota, i bën Zotit shok, i vendosën për Allahun se Zoti ka birë, pra thanë se Zoti ka birë, edhe adhuruan atë në vend të Allahut, pra ky ishte një dëm shumë i madh. Edhe këto janë krijesat më të dëmshme që thot Zoti pra në këtë ajet.
Allahu subhanahu wa taala thot innal ladhina amanu wa amilus salihat. Me të vërtetë ata të cilët e besojnë Allahun, e adhurojnë Allahun, e njësojnë ato në adhurim, vetëm Zotin adhurojnë. Vetëm Allahut i drejtohen, vetëm Allahut lusin, vetëm për Allahut therrin kurban, vetëm Allahut i mbështeten, vetëm prej Allahut kërkojnë ndihmë, vetëm prej Allahut kërkojnë që të shmangen rreziqet edhe dëmet, vetëm prej Allahut kërkojnë shërim. Këta të cilët e adhurojnë Allahun njët vetëm pa shok. Këta të cilët falin namazin, japin zekatin, i zbatojnë urdhrat e Allahut, punojnë punë të mira dhe garojnë në punët e mira. Allahu subhanahu wa taala thot Kur'an: "Ulaika hum khairul bariyya." Ata janë krijesat më të dobishme dhe më të mira. Pra këta njerëz të cilët e adhurojnë Allahun, i zbatojnë rregullat e Zotit, pra e zbatojnë detyrat, largohen nga ndalesat të cilat i ka ndaluar Allahu, garojnë në punë të mira, këta janë krijesat më të dobishme dhe më të mira. Shikoni se çfarë shpërblimi ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për këto krijesa. Jazaohum 'inda rabbihim. Jannatu 'adnin. Khalidina fiha abada. Thot shpërblimi i tyre tek Allahu subhanahu wa taala do të jetë kopshte. Kopshte të përhershme. Kopshte që nuk mbarojnë në herë. Do të jenë në kënaqësi dhe në lumturi. Do të kenë lumturi të madhe në këto kopshte të xhenetit. Xheneti është krijesa e Allahut dhe është shpërblimi, është mëshira e madhe e Allahut, është vendi që Allahu ka përgatitur mirësi të mëdha për besimtarët. Khalidina fiha, në të besimtarët do të jenë të përhershëm. Asnjëherë nuk do të vdesin besimtarët në të. Njerëzit do të vdesin vetëm në këtë botë, mirë po në botën tjetër kur të ringjallen përpara Allahut, edhe të futen besimtarët në xhenet. Aty nuk do të vdesin kur, do të jenë gjithmonë të gjallë, do të bashkohen me njëri tjetrin, aty do të takohen, do të gëzohen, do të kujtojnë lajmet e mira që kanë kohët e bukura, momentet e mira që kanë kaluar në këtë botë, do të kujtojnë se si adhuronin Allahun, si e falin namazin, si silleshin mirë, si e respektonin prindrit, si e respektonin farefisin, do të kujtojnë punët e mira që i kanë punuar pra në këtë botë, edhe do të jenë në lumturi. Në xhenet Allahu ka përgatitur për besimtarët atë që syri i njerëzit nuk ka arritur ta shikojë ndonjëherë, mendja e tij nuk ka arritur ta imagjinojë ndonjëherë, dhe goja e tij nuk ka arritur ti shijojë ndonjëherë ëmbëlsitë e ushqimeve të xhenetit, frutave të xhenetit. Ka gjëra shumë të bukura, pamje shumë të bukura. Allahu subhanahu wa taala i ka përgatitur për këta besimtarët, të cilët e pranojnë të vërtetën, pranojnë Islamin, i zbatojnë urdhrat e Zotit, e adhurojnë Allahun një të vetëm pa shok, sillen mirë me njerëzit, janë të dashur me njerëzit, ju bëjnë mirë atyre. Pra për këta besimtar Allahu ka përgatitur këtë xhenet. Allahu subhanahu wa taala thot Kur'an, këta do të jenë të përhershëm në xhenet. Allahu është i kënaqur me ta. Sa punë mirë edhe sa mirë është që ti ta kënaqësh Allahun me punët e tua. Si e kënaqet Allahu? Allahu kënaqet duke adhuruar atë njët vetëm pa shok, duke punuar punët të cilat e kënaqin Allahun, duke mësuar Kur'anin, duke mësuar kuptimin e Kur'anit, duke i zbatuar urdhrat dhe obligimet e Allahut në Kur'an, kështu kënaqet Zoti. Edhe Allahu ka për t'i kënaqur këta besimtar. Si do t'i kënaqë Allahu besimtarët? Do t'i kënaqë me shpërblimet që do t'ju hap atyre për punët e mira që kanë punuar në këtë botë. Ky pra është kuptimi i pjesës dytë së të surës Bejineh. Hoxh, çfarë do të bëjë Allahu me njerëzit që kanë qenë përpara profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Po, Allahu subhanahu wa taala për njerëzit të cilët kanë qenë përpara Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nëse ata e kanë adhuruar Allahun një të vetëm pa shok, i kanë besuar profetët e Zotit, i kanë praktikuar mësimet e profetëve të Allahut, këta do të jenë të shpëtuar edhe do të jenë në mëshirën e Zotit, do të jenë në xhenet. E në qoftë se këta i kanë bërë shirk Zotit, kanë thënë se Zoti është ka lindur, Zoti ka lindur Jezusin, pra Isain, thonë se në qoftë se kanë thënë se Isai është biri i Zotit, në qoftë se nuk kanë besuar ditën e gjykimit, nuk i kanë respektuar mësimet e profetëve, po i kanë ndryshuar ato dhe i kanë modifikuar, atëherë këta do të jenë prej atyre të cilëve Allahu thotë
kanë mohuar, edhe do t'jenë në zjarën e gjehenemit, edhe janë krijesat më të dëmshme. Pra, njerëzit të cilët kanë qënë për para profetit sallallahu alaihi wasallam janë në dy grupe. Një grup janë ata të cilët kanë besuar shpalljet e Allahut, e kanë adhuruar Allahun njëtë vetën pa shok, edhe kanë punuar me këto shpallje. Këta janë besimtarët që do t'jenë në gjenet. Grupi i dytë do t'jenë ata të cilët kanë mohuar, janë ata të cilët kanë ndryshuar shpalljet e Allahut edhe kanë ndryshuar fenë islame, pra që kanë qënë profetit, janë munduar ta ndryshojnë edhe kanë devijuar, edhe këta janë ata të cilët kanë mohuar edhe do t'jenë në zjarën e gjehenemit. A është vërtet që ata të cilët nuk e besojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam do t'jenë të humbur në botën tjetër? Po, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith, nuk ka në një qifut edhe në një krishter që dëgjon për mua, dëgjon për profetësinë time edhe nuk beson në të, vetëm se Allahu ka për ta futur në zjarrin e xhenemit. Do ta dënojnë me zjarrin e xhenemit. Pse? Sepse Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar në librat, pra në shpalljet që i ka zbritur Musait alayhis salam, që ti besojnë Muhamedit sallallahu alayhis salam, ka urdhëruar në Injil që i ka zbritur Isait alayhis salam. Në të gjitha librat që Allahu ka zbritur në tokë, i ka urdhëruar njerëzit që të besojnë Muhamedit sallallahu alayhis salam. Kështu që të gjithë njerëzit janë të urdhëruar të besojnë Muhamedit sallallahu alayhis salam dhe të bëhen musliman. Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an, feja e Allahut është feja islame. Kushdo që posedon fe tjetër përveç fes islame, ai aty nuk do t'i pranohet ditën e gjykimit, edhe ai do të jetë i humbur. Kështu që të gjithë njerëzit duhet të besojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe të bëhen musliman që të shpëtojnë. Hoxh, ka ardhur koha ta mësojmë surën përmendës. Po. Do ta mësojmë tani, do ta lexoj unë surën përpara, edhe ju do ta lexoni më pas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه الله يشفي بليفت شو بكره لزوت كوش دوتا لزوين تاني لزوين شوايب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار
Mashallah, të lumt. Shumë bukur. Hoxh, pasi dëgjuam dhe mësuam këtë sure, ka ardhur koha që të mësojmë edhe dobit e saj. Po. Dobit e kësaj sure, shkurtimisht, Allahu subhanahu wa taala në këtë sure tregon dënimin e atyre të cilët mohojnë shpalljet e Allahut. Mohuan shpalljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi u erdhi atyre e vërteta e qartë. Po ashtu në këtë sure mësojmë shpërblimin e atyre të cilët e besuan shpalljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, besuan Kur'anin, besuan profetësinë, besuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe u bën musliman. Shpërblimi i tyre do të jetë xheneti i Allahut, në të do të jenë të përhershëm, që rrjedhin në të lumej, edhe do të jenë në begatitë e Allahut. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala në këtë sure përmend shpërblimin e atyre të cilët garojnë në punë të mira, i përulen Allahut subhanahu teala edhe punojnë punë të mira. Këto pra janë dobit e kësaj pjese të sures. Hoxh, Allahut e shpërbleft. Amin edhe ju, Allah e shpërbleft. Duke shpresuar që të kemi përfituar diçka, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Emisioni ton i erdhi fundi. Assalamu alaikum.